Tentativa për blerjen e votave për zgjedhjet e 25 prillit u konfirmua edhe në qarkun e Dibrës. Policia vuri në akuzë për krime zgjedhore dy personat e bllokuar të enjten në kryqëzimin e Maqellarës nga mbështetës të opozitës me dyshimin se do të blenin vota për Partinë Socialiste. Brenda mjetit, policia gjeti një sasi parash që shkonte në 700.000 lekë, modele të fletës së votimit që orientonin për mënyrën e votimit dhe flet palosje të një subjekti politik. Pas shqyrtimit të provave të siguruara në kushtet e flagrancës, policia e Dibrës ka marrë masën e arrestit për Denis Xholin, 39 vjeç, zyrtari bashkisë Bulqizës, dhe Abion Çekun, 25 vjeç, që e shoqëronte. Ndaj tyre, policia ka ngritur akuzën për korrupsion aktiv në zgjedhje, kryer në bashkëpunim dhe përdorimi funksionit publik për veprimtari politike ose zgjedhore. Mbështetësit e Partisë Demokratike që bllokuan makinën i identifikuan personazhet si mbështetës të Partisë Socialiste, me akuzën se ata do të blinin vota për parti në pushtet. Por Partia Socialiste në Dibër thotë se ata nuk janë pjesë e strukturës së saj, duke i lidhur me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Sipas Partisë Socialiste, zyrtari i Bashkisë Bulqizë është punësuar në vitin 2015 nga deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Përparim Spahiu, me të cilin ka edhe një lidhje krushie. Nga ana tjetër, faktimi i krimit zgjedhor u ka kushtuar hetim në gjendje të lirë për bllokimin e rrugës dy aktivistëve demokratë.